Zdi ka plana e mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një histori e përsëritur kjo e naftëtarëve në Ballsh. Në fakt është e vërtet, ka qenë në vitin 2015 që vazhdon dhe përsëritet pothuajse çdo vit e njëjta situatë. Një kalvar i gjatë vojtësh për naftëtarët, të cilët nuk e meritojnë këtë trajtim, pasi ata kanë një jetë të tërë që punojnë në atë uzinë. Dhe qyteti Ballshit, por jo vetëm qyteti Ballshit, zona e Mallakastrës, po edhe një pjesë e qytetarëve të Thirrit e kanë lidhë jetën ngushtë me këtë uzinë, dhe do të thoja që edhe qyteti Ballshit ekziston për shkak të asaj rafinerie që është ndërtuar që në vitet 70. Po çfarë po ndodh me atë rafineri, sepse shohim vetëm protestë mbas proteste, reagimet e naftëtarëve, kujtohemi sa herë ata reagojnë. Por në të vërtet, cili është historiku që ka sjell deri në këtë situatë? Në fakt, historiku që ka ardhur në këtë situatë është keq menaxhimi i asaj rafinerie nga kompanitë private, të cilat e kanë marrë sidomos pas 2015. Ajo rafineri është ndërtuar në vitet 70 dhe ka pasur një kapacitet plot pune, ka punuar deri në vitin 2008 dhe ka qenë një aset shtetëror. Në vitin 2008 është privatizuar dhe ka qenë, do thoja, një nga privatizimet më të suksesshme të asaj kohe, pasi ajo uzinë është shitur në vlerën 128 milion euro, në mos gaboj. Ka punuar deri në vitin 2013 e ka pasur në pronësi Rezartaçi, nëse ju kujtohet. Rezartaçi në 2013 e ka shitur tek disa e ka shitur tek kompani azere dhe mbaj mend që deri në momentin që e ka shit atë uzinë nuk ka lënë asnjë borx ndaj punojësve. Nuk e di borxhet të treta ndaj të tretëve apo ndaj shtetit a ka pas as ka pas, sipas medias që kam ndjekur ka pas disa borxhe, por në momentin që ka shit azerve bashkë me gjithë borxhet që ajo kompani kishte akumuluar, qoftë ndaj të tretëve, qoftë ndaj shtetit. Azerët e kanë marrë atë, se unë në atë kohë kam qenë kryetari i komunës Qendër dhe kjo rafineri është pjesë, ka qenë në teritorin e komunës Qendër dhe ishte taksë paguese e asaj komune në atë kohë. Pas se unë kam kontaktuar me pronar të rinj të uzinës, pasi edhe ish komunës Qendër në atë kohë, kjo uzinë kishte disa borxhe. Ata kanë njohur borxhet që kishte kjo uzinë të lëna nga ish pronari, dhe me njëherë ne kemi lidhë një kontratë dhe ata kanë filluar të paguajnë. Kam paguar një kast të menjëhershëm dhe pastaj për çdo muaj ne kemi lidhë një kontratë për një vlerë të caktuar lekësh, të cilët kanë qenë shumë korrekt deri në mos gabojmë në prill të 2015. Në prill të 2015, më sa më kujtohet dhe nga kontakti që kam pas me ta, ata më kanë deklaruar që kam pas disa presione nga qeveria. Presione, unë nuk di edhe nuk mund të them se çfarë presionesh, por më kanë thënë se nga i moment nuk mund paguoni sepse kanë qenë duke ik nga rafineria dhe duke lënë fare si pronë. Ditë them që deri në korrik, në fund korrikur apo në fillim të gushtit 2015, në atë kohë unë sapo kisha marrë edhe postin e kryetarit bashkisë Mallakastër, punojësit janë paguar 100% nga ajo kompani. Pas atij muaj, azerët janë larguar dhe ajo uzinë ka ngelë në mëshirë të fatit dhe punojësit, edhe pse shkonin punë, nuk ishin një pronar, nuk merrnin paga, diku deri nga fundi i vitit 2016. Në fund vitit, gjatë kësaj periudhe, duhet të theksoj se kjo uzinë falimentoi dhe ne kanë qenë disa kompani, disa banka që kanë qenë kreditore dhe është bërë ankand dhe kjo uzinë është shit në ankand. Në djenin time është shqit në 2-3 pjesë, një pjesë e ka pas një bankë, një pjesë një bankë, dhe ditë them që me prafërsi kjo uzinë është shqitur diku të mëzgaboj 20 apo 25 milion euro, imaginoni nga një vlerë 128 milion euro që është shqit në 2008. Gjithsesi, pas kësaj ka pas një kontraktor tjetër i cili e ka marrë me qëra uzinë, dhe nëse ju kujtohet ka qenë dhe kryeministri ku ka
inauguruar punimet dhe ka prezentuar pronar të rinj, të cilët ishin disa amerikan, investitor serios, të cilët jo vetëm që do të vazhdonin punën dhe do të investonin atë uzinë, por do të paguanin dhe një me një gjitha pagat e mbrapametura. Sigurisht që ky ishte një lajm i mirë, jo vetëm për punonjësit e uzinës, por për gjithë mallakastriotët, sepse siç e thash në fillim, e kanë të lidh ngushtë jetën me atë uzinë, pasi nuk kanë asnjë lloj alternative tjetër dhe aty i kanë syt. Ajo uzinë ka punuar për rreth një vit në atë kohë me ata pronar dhe përveç se pagave që ka marr për muaj që kanë punuar, nuk kanë marr asnjë pagë të mbrapametur ashtu siç thua edhe u premtoi kryeministri. Jo, këtu do të theksoj edhe një deklaratë të deputetit të zonës sa asaj kohe, i cili ka deklaruar që nëse këta punojnës nuk merrin pagat, ashtu si që ja premtoi kryeministri, ai do të ishte i gatshëm të hynte në grevë bashkë me punojnësit për të sensibilizuar me ta. Në fakt, kjo nuk ka ndodhur dhe mua më vjen keq si sot, këta punojnës janë të braktisur totalisht nga pushteti qendror, nga pushteti vendor. Unë kam kontaktuar me ta dhe atyre nuk ka shkuar as të paktën ti pyes se si janë, as deputeti i zonës, as kryetari bashkisë, apo dhe aktor të tjerë politik të cilët kanë ndikim në qeverinë qendrore për të zgjidhur problemin e tyre, ose të paktën të deklarojnë publikisht dhe mediatikisht dhe i bëjnë thirrje kryeministrit, edhe pse janë pjesë e asaj qeverie, pjesë e asaj force politike, dhe të mbështesin naftëtarët, pasi naftëtarët janë vëllezërit e tyre, janë bashkëqytetarët e tyre dhe përveç tyre ata nuk kanë se ku ta kërkojnë mbështetjen. Po, zoti Kaplanaj, naftëtarët thonë kanë edhe një vendim gjykate, i cili në fakt nuk është ekzekutuar deri tani. Të gjithë naftëtarët për pagat e vitit 2015-2016 kanë fituar gjyqet, pasi me të drejtë ata kanë punuar dhe nuk kanë marrë pagat. Në atë kohë ka qenë kompania Armo që ka qenë pronare e uzinës dhe gjyqin me sa di dhe gjithmonë ndjes nëse gabohem në këtë të që deklaroj, por gjyqet janë bërë në drejtim, pra me kompaninë Armo, dhe gjithë punojësit kanë fituar gjyqet, kanë vendim të formës prerë, por në fakt nuk e se ekzekutuar asnjë vendim gjykate, për shkak se ai pronar është larguar, kjo uzinë është shit në Ankand dhe pronar të rinj e kanë marrë. Pronar të rinj e kanë marrë në Ankand, nuk njohin detyrimet e mbrapametura, për shkak se edhe ata vetë kanë qenë kreditor, pra edhe ata vetë kanë pas borxhe, ajo kompani ka pas borxhe. Kështu që ato vendime kanë ngel pezull të pa ekzekutuara, edhe pse në fakt si pas ligjit duhet të ishin të parët punojnësit ata që duhet të trajtoheshin, pasi të shitesh në Ankand uzina dhe pastaj ishin të tretët që duhet të merrin pjesën që ishte mbet. Mendoni se mund të gjendet një zgjidhje, sepse nga këto pingpongët mes kompanive, jo fajin e ka privati, nuk e ka qeveria, jo vendime gjyqësore që nuk zbatohen, duket se këta naftëtarët do vazhdojnë kalvarin e protestave, e grevave, por pa zgjidhje. Mund të gjendet një zgjidhje, ka një zgjidhje për ta? Sigurisht që zgjidhje gjithmonë ka, dhe zgjidhja vjen nga ata që e kanë detyrë të zgjidhin problemet që kanë qytetarët. Edhe pse ajo uzinë deklarohet që është private, unë them se qeveria është rregullatore për çdo problem dhe për çdo shqetësim që kanë qytetarët, qofshin edhe këto midis punonjësve dhe një kompanie private. Duke parë që kjo uzinë është një aset kombëtar dhe një ndërmarrje strategjike, në tjenin time që nuk lejohet as falimentimi për shkak të natyrës, sepse kjo është e vetëm një rafineri në Shqipëri që duhet punoj, atër shteti duhet marri situatën në dorë, dhe pse jo, nëse shef që asnjë kompani nuk është serioze dhe nuk merë përsipër të investojnë atë uzinë, ta rimarë, ta rishtetëzoj,
dhe sigurisht që të investojë në atë uzim, pasi ne përveç se kemi rafinerinë e përpunimit të naftës, kemi edhe industrinë e naftënxjerrjes. Pra, pse duhet të shkojë nafta bruto e shqiptarëve të shitet në tregun e huaj, ku ne kemi një rafineri për ta përpunuar atë naftu dhe ajo naftë përdoret për tregun e brendshëm dhe sigurisht që shteti mund të përdoret politika tjera me naftën e brendshme edhe për subvencion ndaj bujqësisë apo edhe në sektor të tjerë të cilët kërkojnë subvencionim si që kanë edhe vendet e tjera. Shteti mund ta zgjidhë këtë problem jo më shumë se brenda një dite, duke marrë një vendim në qeveri të paguaj pagat e mbrapambetura të punojse, ashtu si që dhe dje ju apremtoj kryetari opozitës dhe kryeministri Alshëm i këtij vendi, dhe pastaj të merret me shkaktarët e krijimit të këtij borxhi, t'i gjej këto lekë se ku kanë shkuar, se sigurisht që aty është abuzuar dhe është abuzuar pa fund me atuzim, dhe me taksat dhe me pasurin kombëtare, sepse kjo është një pasuri që del nga nëntoka e mallakastriotëve, dhe për ironit fatit, edhe pse kjo pasuri del nga kjo nëntok, dhe këtu janë pasuruar me dhjetra pronar apo individ të veçant, por edhe shteti ka pasur atë pjesën e majme të taksave që ka marrë nga kjo uzinë, qytetarët janë më të varfrit, dhe do të thoja që janë më të varë dhe më të mjerët në Shqipëri. Zoti Kaplana, ju falenderoj shumë që ishit sot me ne, uroj ditë të mbarë. Edhe unë ju falenderoj që nisa ditën me ju.